Faleminderit. E kaluam kufirin, veç që të një sekund të lidhi helmetet. Edhe një gjë, please wait. Të lidhi helmetën, edhe tash e na hin shifni, qa ndodhë se dalëm në kufi, që mos me met pa internet, që qa bëjmë tash? Hina qëtë, në Simiti, e këshyre me kena të instalum pay as you go, settingsa, cellular data, këti të Kosovës ja bojna off, ja bojna pay as you go, cila është travel për më dëgët. Okej, e mu për më bën 5G për më qëtë. Nice, u aktivizu edhe. Nal? Yes, opa. Na, e ki edhe ti pay as you go, apo? Perfekt. Edhe një sen i mirë që veç on off ki me prek, kur gjë tjetër. S'ki nevoj me ble paketa të veçanta. Që këta që shesin kësi, po na Vodafonit i themi no.